Ka nisur protesta e opozitës në qendër të Tiranës e ideuar si marshim nga Kryeministria tek Policia dhe Parlamenti, por Ministria e Brendshme dhe Partia Demokratike kanë shkëmbyer replika dhe akuza për aktet e dhunës në protestë. Një zëri, faktori ndërkombëtar ka bërë sot apel për të protestuar pajësisht, duke konsideruar dhunën të papranueshme. Shtetet e Bashkuara dhe vendet e Bashkimit Evropian i kërkuan Bashës dhe kryemadhit të dënojnë dhunën. Në një intervistë për televizionin serb Pink, kryeministri Rama deklaron se marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe serbëve duhet të hyjnë në një erë të re, por ai thekson se Beogradi duhet të përballet me realitetin dhe të njohë pavarësinë e Kosovës. Ndryshon tërësisht ligji për investimet, investitorët e huaj do të kenë të drejta të njëjta me kompanitë shqiptare, ndërsa parashikohet krijimi i një fondi të posaçëm për pronat shtetërore që do të përdoren për investimet strategjike. Moti i keq shkakton probleme në vend. Më i goditur është rajoni i Vlorës, ku është pezulluar puna në port, anijet nuk lejohen të dalin në det as në Durrës. Sinoptikanët parashikojnë mot me shi deri në fund të javës. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për zhvillimet kryesore. Dhe do ta nisim këtë edicion informativ me një raportim në lidhje me atë që është duke ndodhur me protestën e opozitës, protestë e cila për këtë të hënë ishte paralajmëruar që të niste në orën 18:30 si një marshim me piknisje nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, pikërisht përpara selisë kryeministrisë për të zhvendosur më pas në 2 destinacione të tjera. Po për zhvendosjen dhe për atë që ka ndodhur aktualisht deri në këto momente do ta raportoj direkt Yildiz Mitra. Yildiz, mirëmbrëma. Atëherë çfarë ka ndodhur deri në këto momente me protestën? Drini, ka nisur në orën 18:30 protestë marshimi e thirrur nga opozita këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit, por vetëm pak minuta më parë protestuesit janë zhvendosur në ambientet e drejtorisë së përgjithshme të policisë së Tiranës. Pasi sekondër e thamë dhe në nisje të këtij edicioni informativ, kjo protestë në fakt është një protestë marshim. Opozita do të ndalet në disa pika, të paktën ky është skenari i bërë publik nga Lulzim Basha gjatë fjalës së mbajtur në këtë protestë marshim. Pas drejtorisë së përgjithshme të policisë së Tiranës, protestuesit do drejtohen në ambientet e parlamentit, në institucionin të cilin, si kundër dhe qeverisë, opozita dhe Lulzim Basha në fjalën e tij e cilësoi ilegjitim të dalë nga aparat e krimit dhe të drogës në zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale. Por Drini, pas parlamentit, protestuesit e opozitës do të drejtohen në ambientet e Ministrisë së Brendshme, e më pas në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Kjo protestë në fakt, Drini, ndryshe nga ajo 11 majit, ka kaluar e qetë. Kjo protestë marshim ka pasur vetëm tymuese dhe lëndë piroteknike të hedhura gjatë tubimit sotëm, por gjatë fjalës së tij zoti Basha ka riteksuar kushtin e panegociueshëm, atë për largimin e kryeministrit Edi Rama dhe krijimin e një qeverie tranzitore që do të mund t'i hap rrugë zgjedhjeve të lira e të ndershme. Zoti Basha në fjalën e tij ka qenë i ashpër me kryeministrin Rama, cilin e ka akuzuar për dhunë të përdorur ndaj protestuesve në protestën e 11 majit, po për më shumë ju ftojmë të ndjekim një pjesë të zotit Basha të mbajtur gjatë protestës marshimit këtu përpara kryeministrisë. Ne jemi sot në këtë marshim proteste për të thënë që dhe prerë. Ne refuzojmë dhunën e qeverisë ardhur në dhunë. Ne do t'i përgjigjemi me bashkimin e shpirtrave tanë, me besimin tonë në vlerat dinare të Europës, me fuqinë e bashkimit, me fuqinë e pjesëmarrjes, me fuqinë e vendospërisë, me fuqinë e shpresës që ka lindur, e nuk e shuan dot as shiu i bekuar i Perëndis, e është më pak dhuna barbare e Edi Ramës dhe vendave ti kriminale. Se dhuna shtetërore është produkt i dhunës zgjedhore, dhe se dhuna zgjedhore është vetëm mënyrë e Edi Ramës për të marrë e për të mbajtur pushtetin. Ishte një pjesë nga fjalimi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, Yildiz, por sipas informacioneve leja e dhënë nga ana e drejtorisë së policisë është deri në orën 20:30.
Kërkohet, kam përshtypjen nga opozita që të vazhdohet, të protestohet apo të qëndrohet në zona ndryshme më shumë se ky orar. Si pritet që të përmbyllet mbrëmjen e sotme sipas informacioneve që ti ke nga Selia Blu kjo protestë? Drini, të lutem dhe një herë pyetjen pasi për shkak të Si pritet që të përmbyllet protesta mbrëmjen e sotme, pra cilat do të jenë momentet e fundit të saj sipas informacioneve që ke nga Selia Blu? Drini, në fakt nuk ka një orar për përmbytjen e kësaj proteste, duhet thënë që Partia Demokratike ka marrë leje për zhvillimin e kësaj proteste deri në orën 24 të mbrëmjes, sikundër e thash pas zhvendosjes së protestuesve në ambientet e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Ata do të kalojnë dhe në godinën përpara godinës së parlamentit ku do të protestojnë, më pas përpara Ministrisë së Brendshme dhe në mbyllje të saj. E gjithë kjo protestë do të përfundojë në ambientet e drejtorisë policisë së Tiranës. E në fund, fjala e zotit Basha që do të mbahet në selinë e Partisë Demokratike. Dakor, faleminderit Yıldız për këtë raportim. Do ta ndjekim me vëmendje atë që do të ndodhë edhe gjatë ditës së sotme, mbrëmjes së sotme në protestën e opozitës. Dhe më herët përfaqësitë më të mëdha diplomatike në vendin tonë kanë bërë thirrje të vazhdueshme në mënyrë që të shmangen aktet e dhunës dhe që protestat jetë paqësore. Ambasada amerikane kërkoi nga kreu demokrat Basha dhe kryetari i LSI-s Kuremati të sigurojnë që protestat të mos jetë e dhunshme. Selia diplomatike thekson se protestat e dhunshme po dëmtojnë përpjekjet e Shqipërisë për reforma demokratike dhe perspektivën e vendit në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Ne dënojmë dhunën e pranishme gjatë protestave të 11 majit në Tiranë dhe përgjegjësit e saj, shkruan ambasada amerikane. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe ambasada gjermane, sipas së cilës shfaqjet e dhunës janë tërësisht të papranueshme, veçanërisht na shqetëson fakti që drejtuesi i prezencës së OSBE-s në Shqipëri është kërcënuar, thuhet në reagim. Reagim ka patur edhe nga ambasada italiane, ajo britanike dhe holandeze, të cilat kërkuan gjithashtu që protestat të jenë paqësore. Dhe në një letër të hapur të përbashkët, raportuesit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein dhe eurodeputetit Eduard Kukan kërkohet distancim nga dhuna, sipas tyre drejta për të protestuar është thelbësore në çdo shoqëri demokratike, por kjo kurrë nuk e bën dhunën një instrument të lishëm. Kukan dhe Fleckenstein u bën thirrje protestuesve të përmbahen nga të gjitha format e dhunës, një thirrje shkon edhe për të gjithë udhëheqësit politik që të tregojnë përgjegjësi dhe vetkontroll. Sipas tyre, pamjet e së shtunës së kaluar mund të japin përshtypjen e gabuar se vendi nuk është gati për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian në qershor të këtij viti dhe se është koha që t'i dërgohet botës një mesazh se shqiptarët janë të aftë të zgjidhin konfliktet në mënyrë paqësore dhe demokratike. Një përplasje në distancë ka patur gjatë pasdites sotme mes Ministrisë së Brendshme dhe deklaratave që janë bërë nga ana e Partisë Demokratike. Ministria e Brendshme ka deklaruar se dhuna në protestën e 11 majit kishte një plan të përcaktuar, por Selia Blu e quajti këtë një sajes. Ministria e Brendshme thot se aktet e dhunës në protestën e 11 majit ishin të organizuara sipas një plani të paracaktuar. Duke publikuar pamje të mediave të ndryshme, zëvendës ministri i Brendshëm Besfor Klamallari thot se forcat e rendit ju përgjigjen në mënyrë profesionale. Qindra bomba molotov të prodhuara dhe shpërndara sipas një plani kriminal janë hedhur drejt për drejt me intensitet të lartë mbi punonësit e policisë në krye të detyrës. Veç bombave molotov, mbi forcat e rendit janë hedhur horizontalisht bateri të tëra me fishek zjarr të ndaluar të kalibrit të lartë nga një distancë shumë e afërt. Por Partia Demokratike i hodhi poshtë këto deklarata nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi, i cili në mënyrë indirekte u ktheu përgjigje edhe reagimeve të ambasadave në Tiranë. Deklaratat e Ministrisë së Brendshme janë një sajese neveritshme që synon përplasje, konflikt dhe frikë tek qytetarët. Partia Demokratike është e vendosur të mos bëjë asnjë hap pas për të drejtën themelore politike të njerëzve të lirë, votën e lirë të pandikuar nga krimi organizuar dhe korrupsioni, një lloj siç ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britani, Francë, Gjermani, Itali dhe kudo. Partia Demokratike flet për një skenar të kryeministrit Rama për të penguar opozitën të protestojë dhe të ndalë mbështetësit e saj.
Ditën e sotme, qeveria i ka dorëzuar prokurorisë përgjithshme disa rekomandime për luftën kundër kriminalitetit, ku përfshihet edhe ashpërsimi i masave dhe dënimeve për cënimin e zgjedhjeve. Një tjetër pikë është edhe lufta kundër korrupsionit. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjona i ka kërkuar prokurorisë së përgjithshme ashpërsimin e dënimeve për ata që cënojnë rendin kushtetues dhe zgjedhjet elektorale. Gjona i dorëzoi rekomandimet e qeverisë për luftën kundër kriminalitetit, drejtuesës së prokurorisë Arta Markut, duke theksuar se numri i procedimeve për këto vepra penale është i pakët. Duke mbajtur në konsiderat numrin e pakët të procedimeve penale të regjistruara për veprimet që cënojnë rendin kushtetues ose zgjedhjet elektorale, rekomandohet kryerja e hetimeve të shpejta, efektive dhe ashpërsim të dënimit për veprat penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve me qëllim ruajtjen e rendit kushtetues. Prioriteti i qeverisë për vitin 2019 është lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionin. Gjona e ngriti shqetësimin se vetëm një numër i vogël dosjes shkojnë për gjykim sa i takon akuzave për korrupsion. Ajo që përbën shqetësim dhe jam e bindur që bashkohemi në këtë çështje është pikërisht dërgimi për gjykim i një numri të vogël të procedimeve penale, rreth 8.6% të numrit total të çështjeve të regjistruara. Dhe në krahasim kjo dhe me vitin 2017, dhe evidentohet një rënje e numrit të çështjeve me 112 çështje më pak. Prioritet tjetër i qeverisë për këtë vit është edhe lufta kundër trafikut të drogës. Ora 24 e kësaj të hëne shënon edhe skadimin e afatit për regjistrimin e listave me kandidatët për kryetar bashkie dhe këshilltar bashkiak në KQZ. Deri në orën 19:30 në protokollin e këtij institucioni nuk është regjistruar ende asnjë forcë politike apo kandidati pavarur. Partia Socialiste i miratoi në kryesinë e saj të shtunën listat, por ajo që duket se po e mban peng regjistrimin është mungesa e një kandidati për Bashkinë e Peqinit që aktualisht drejtohet nga PDI-uja. Ndërkohë pritet me interese dhe lista me kandidate partisë Astrid Patozit, Bindja Demokratike, pas shpalljes së kandidaturave, 4 deputet socialist që do të garojnë në zgjedhjet e 30 qershorit kanë dorëzuar mandatet në kuvend. Kryeministri Edi Rama i ka kërkuar Serbisë që të njohë Kosovën. Në një intervistë dhënë për një televizion në Beograd, kreu i qeverisë ka theksuar se kur nuk ka folur për Shqipërinë e Madhe, por për një Ballkan pa kufi dhe bashkim me familjen e madhe europiane. Në kulmin e debatit për korrigjimin e kufive, kryeministri Edi Rama, i pyetur nga televizioni Serb Pink, është shprehur se Beogradi nuk ka rrugë tjetër veç se të njohë pavarësinë e Kosovës. Serbia duhet të përballet me realitetin dhe ta pranojë atë realitet që Kosova është shtet i pavarur dhe i lirë. Nevoja për pajtim është e pashmangshme dhe sa më shumë që Serbia të vazhdojë të besojë tek një ëndër e tillë, do të jetë e dhimbshme për të gjithë. Gjithmonë kam menduar dhe besoj se serbët dhe shqiptarët mund të bëjnë për Ballkanin atë që francezët dhe gjermanët kanë bërë për Europën. Bashkimin e shqiptarëve, kryeministri Rama e sheh si një realitet të mundshëm në familjen e madhe europiane. Kur nuk kam folur për Shqipërinë e Madhe pasi nuk ka as romantizëm e as renesans. Jemi vëllezër që jetojmë në dy shtete dhe natyrisht duhet të bashkohemi. Këto e kam parë në aspektin e bashkimit evropian dhe nëse ekziston diçka që është e madhe, është bashkimi evropian, të paktën në imagjinatën time dhe në bindjet e mia. Rama u pyet edhe për taksën që Kosova i ka vendosur Serbisë dhe Bosnjës. Sërish ka mbajtur të njëjtin qëndrim, duke e cilësuar një vendim të drejtë. Shqiptarët e Kosovës janë futur në një proces negociatash, pavarësisht se është e dhimbshme për ta, pasi ata janë përballur me diçka që ka qenë gati e karakterit genocidial. Kanë qenë viktima të spastrimit etnik në diktaturën e Beogradit, por janë sërish të përfshirë në dialog dhe nuk kanë vënë kushte. Edhe pse kanë qëndrime të ndryshme për njohjen e Kosovës, Rama u shpreh se me Vučić bisedohet në mënyrë paqësore për të gjitha çështjet. Në ligjin e ri për investimet, statusi i investitorit do të jetë i njëjtë si për kompanitë e huaja, njëkohësisht edhe për ato shqiptare, pashtu do të krijohet edhe një fond i posaçëm i pronave shtetërore për t'u vënë në dispozicion bizneseve. Qeveria ka vendosur që të ndryshojë tërësisht ligjin për investimet, duke mos i dhënë më hapësirë mbrojtëse vetëm sipërmarrësve të huaj, por duke ofruar një legjislacion të njëjtë për të gjithë bizneset, si shqiptarët ashtu dhe për ato që vijnë nga vendet e tjera. Investitorëve të huaj do t'u ofrohet trajtim jo më pak i favorshëm se ai që u ofrohet në rrethana të njëjta investitorëve vendas, në lidhje me themelimin, blerjen, zgjerimin, menaxhimin, drejtimin, operimin dhe shitjen apo forma të tjera të disponimit të investimit të tyre.
Drafti i ri hartuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë shfuqizon legjislacionin që përdorej deri më sot për investimet, si ligjin për investimet e huaja, edhe ato për investimet strategjike. Për këto të fundit, qeveria ka vendosur që në fushat të cilat konsiderohen strategjike, energjia, transporti, turizmi dhe bujqësia, të krijohet një fond i posaçëm me toka shtetërore, të cilat do t'u jepen sipërmarrësve për të zhvilluar, përfshirë dhe pronat në Bregdet. Për zhvillimin dhe realizimin e projekteve të investimeve strategjike vjen në dispozicion troje, pyje, tokë bujqësore, si edhe pasuri të tjera të paluajtshme në pronësi të shtetit shqiptar. Për herë të parë, ligji i ri jep të drejtë shtetit shqiptar që të ndalojë transferimin e parave që kompanitë e huaja realizojnë në Shqipëri në momentin që ato krijojnë vështirësi për bilancin e pagesave të vendit. Në raste të vështirësive serioze në bilancin e pagesave ose të kërcënimit për vështirësi të tilla, qeveria mundet përkohësisht i kufizojë transfertat, me kushte që masat të tilla të jenë në përputhje me standardet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, në mirëbesim dhe mbi baza jo diskriminuese. Vetëm gjatë vitit 2018, kompanitë e huaja që operojnë në Shqipëri kanë transferuar 300 milionë euro jashtë, me një rritje prej 10 milionë eurosh, krahasuar me 2017-ën. Ndonse analizat nuk nxorën asnjë ndotje bakteriale, ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik dyshojnë se helmimi i banorëve të Bulqizës është shkaktuar nga uji. Afro një javë nga helmimi i 120 banorëve të qytetit të Bulqizës mbetet ende mister shkaku i helmimit të tyre. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik i hodhën dyshimet e para mbi ujin e pishëm, por analizat rezultuan negative për ndotjen bakterologjike. E njëjta përgjigje rezultoi edhe për metalet. Nga Instituti i Shëndetit Publik thonë se ndotja e ujit në 2 pika të qytetit ka sjell këtë situatë. Analiza e parë që ka sjell vet Bulqiza, që është marrë në qendër qytetit, ka dalë e pastër. Analiza e dytë që kemi shkuar me datë jashtë ka dalë me ngarkesë mikrobike, pra janë 2-3 mikrobe patogjen. Janë Escherichia coli. Dhe analiza e fundit e datës 10 rezulton e pastër. Mendimi im shkon që ka qenë një ndotje e lehtë e ujit. Këtë 2 pika, një mini market edhe një pasqyri. Nga qyteti i vjetër edhe nga qyteti i ri. Pas 2 rasteve të reja të paraqitura në Spitalin Rajonal të Bulqizës, ekspertët presin edhe përgjigjet e një tjetër analize. Ka ngelur vetëm pesticidet që do dalin nesër. Instituti i Shëndetit Publik vazhdon të rekomandojë që banorët e Bulqizës të mos e përdorin ujin e pishëm deri në daljen e rezultateve përfundimtare. Prej 24 orësh në të gjithë vendin janë rikthyer rreshjet e shiut dhe temperaturat e ulëta. Në Vlorë era e fortë ka rrëzuar pemë dhe ka dëmtuar makina. Këto janë pasojat nga era e fortë dhe rreshjet e shiut që përfshin qytetin bregdetar të Vlorës, pemë të rrëzuara jo vetëm brenda zonave të banuara, por edhe në pyllin e sodës. Problemi janë paraqitur edhe në lundrimin detar, ku dallgët e detit arrin deri në 7 ball. Porti i Vlorës pezulloi lundrimin për anijet e vogla, si dhe tragedin e linjës Vlorë-Brindisi. Në disa zona të qytetit ka patur edhe ndërprerje të energjisë elektrike, kryesisht në Orikum dhe Radhim. Prej mbrëmjes së dieshme, situata paraqitet problematike në Vlorë për shkak të motit të përkeqësuar. Tragedi i linjës Vlorë-Brindisi ka patur një problematik teksa është përplasur me kalatën, por pa situata shqetësuese. Ndërkohë tashmë është pezullur lundrimi edhe për mjetet e tjera lundruese. Por sipas sinoptikanëve, kjo situatë që ka përfshirë të gjithë vendin pritet të zgjasë deri në fundjavë. Vitet e fundit po përjetojmë ndryshime të tilla ku kemi ndërhyrje të stinëve tek njëra tjetra. Moti do të vijojë të mbetet me shira dhe me prezencën e vranësirave të dëndur jo vetëm ditën e sotme, por pritet që kjo situatë na shoqërojë deri ditën e premte, ku pritet që të kemi një përmirësim gradual të situatës. Për sa i përket temperaturave gjatë kësaj jave, do të paraqiten disi më të freskëta. 10 ditë që i fundit i majit do të mbyllet me moto qëndrueshëm me temperatura 26 deri në 27 gradë Celsius, por kjo nuk do të zgjasë shumë, pasi fillimi i muajit qershor do të rikthejë sërish rreshjet. Do të mbetemi tek moti, por duke shkuar në Itali, pasi aty zona të tëra janë duke kaluar një situatë emergjente. Këto janë pasojat që solli lumi Savio në provincën e Cesenës. Ai ka dalë nga shtrati duke përmbytur të mbjellat në fshatërat përreth. Autoritetet italiane shpallin gjendjen e emergjencës në Emilia-Romagna në veri. Situata mbetet kritike edhe në rrethinat e Modenas, ku dy lumejnë të tjerë rrezikojnë të dalin nga shtrati. Alarmanti gjendja është edhe në Toskanë e Liguria, ku shpejtësia e erës arriti deri në 100 km/h. Në Veneto, një person mbeti i bllokuar në makinën e tij.
Edhe në jug të vendit situata paraqitet kritike. Këto pamje vijnë nga komuna e Monopolit në Bari, ku shirat e rrëmbyeshëm kanë mbushur rrugët me ujë. Të paktën 2 persona kanë humbur jetën si pasojë e motit të keq, ndërsa ekipet e emergjencave kanë nisur kërkimet për persona të bllokuar në banesa. 10 fluturime janë pezulluar, ndërkohë që problemi ka pasur edhe në porte. Do të shohim tani se çfarë po ndodh me zgjedhjet për Parlamentin Evropian, të cilat do të mbahen në datën 26 maj. 2 javë nga zgjedhjet për Parlamentin Evropian, shqetësimi më i madh i bllokut mbetet rritja e ndjeshme e rrymës euroskeptike. Rasti më i fundit vjen nga Britania e Madhe e detyruar të hyjë në zgjedhje pas dështimit të afatit për Brexit. Sipas një sondazhi të publikuar nga The Guardian, partia e Brexit e eurodeputetit Nigel Farage pritet të marrë në votimet e 26 majit 34 vende në Parlamentin Evropian, më shumë se 2 partitë e mëdha britanike të marra së bashku. Opozitarët laboristë nuk do të fitojnë më shumë se 21 eurodeputet, ndërsa pasigurit që kanë rrethuar kryeministrin May rreth shkëputjes së vendit nga Bashkimi Evropian shfaqin pasojat e para. Partia konservatore pritet të sigurojë 11 vende në Parlamentin Evropian. Shefja e qeverisë britanike dështoi të përmbyll Brexitin në afatin e parë dhe mori një shtyrje deri më 31 tetor nga Bashkimi Evropian, çka ka ulur ndjeshëm mbështetjen e saj në popull. Me bisedimet për Brexit në buzë të kolapsit, bashkëpunëtorët e ngushtë kanë këshilluar Mayin të pranojë çdo marrëveshje me laboristët, përfshirë edhe referendumin e dytë që kryeministria e konsideron si vijën e saj të kuqe. Për studentëve, risi kishte disa vepra të reja, si për shembull Bolero Ravelit. Është një punë që shërben për që niveli i studentëve të dalë sa më pa. Si një traditë e përvitshme e studentëve më të mirë të degës së kitarës në Universitetin e Arteve, këtyre talenteve të rinj u bashkuan edhe pedagogët. Një prej studentëve të përzgjedhur për të marrë pjesë në këtë koncert ishte Yger Sobahja. Ky është viti i dytë që marr pjesë te kënata e kitarës, është një nder shumë i madh. Si vjet pak më e vështirë, pak më emocione, pak më përgjegjësi më tepër se vjet. Kemi kaluar muaj me prova intensivisht për të arritur për të bërë këtë koncert. Interpretimi i veprave të Ravel, Albenis apo Munje mjaft të tjerë përfshiu edhe publikun deri në fund. Ky ishte edhe lajmi i fundit, por do të shohim përmes një lidhje të drejtë për drejtë se çfarë është duke ndodhur aktualisht me protestën e opozitës dhe se ku ndodhen aktualisht protestuesit, sipas pamjeve që janë duke parë në këtë moment në ekran. Ata ndodhen në ambientet përpara drejtorisë policisë, ishin aty vetëm pak sekonda më parë, janë duke u zhvendosur nga drejtoria e policisë tek Ministria e Brendshme dhe për të shkuar më pas pikërisht tek selia e Parlamentit, aty ku edhe gjatë protestës së 11 majit ndaluan sërish protestuesit. Kryetari i Partisë Demokratike i ka shoqëruar ata gjatë gjithë kohës një protest marshim, i cili ditën e sotme nuk ka regjistruar asnjë akt dune apo përplasje mes protestuesve dhe forcave të policisë. Ndërsa ne me këto pamje të drejtë për drejta kemi ardhur edhe në fund të këtij edicioni informativ. Për informacione të tjera është edicioni radhës informativ i lajmeve në Klan. Bashkë më pafshim.